ik nga burgu, okej? Sot është oh, fshije këto. Sot është dita e fundit, shqipe. Po më nej, sot është videoja e fundit e kësaj lojës që kena me ik nga burgu, okej? Kështu që, shqipet e mia, erdh ky edhe ne kena 161 kësi. A e të bane sen jo, t'ja shismi që tu. Një time, oh, 172, okej, pa mi shqipe krejt, vesh pak, muj me bën negotiate. Aha, dhe me thonë, mi shit pak ma shumë. Ja jap me shqipe 185. Okej, 185, dhe me thonë, kjo na jep neve, shumë faleminderit. 346 e kena bo gjithsej. Okej, tu gjithashtu e kena edhe këto me pi, kështu që kyni me vjen tash muj të këta me bo diçka, t'ja morë mi këti një kësi për ma shpejt. Oh, ma ka dhënë zbritje që thonë, kuku sa shtrejt. Ky tjetri për asi, ky për fitness, ky për qont backpack. O, këtu të marr diçka një kësi. Qysh me blemër? O, s'kam, u, këta një me asi pare tjera, u, ma shpejt fshehna. Okej. Oh my God, fshehna, shqipët e mia, se erdh ky. Ate pra pe hop mi këto. Edhe pe marr mi shqipe këto. I në të e po ku jena. Kena edhe shumë me shku të poshtë. Kështu që po gropojna, shqipe, sa ma shumë. Nuk e di sa metër du të me shku të poshtë. Mirë po kena më munu qëtë video na me ik nga burgu edhe ma në fund me po lirin, bro. Unë po du me po lirin, shqipe. Që sa vjet në burg, ej. S'kam energji. Mojna me e hongë një kësi, me e pi një kësi, kum ble, shqipe, shumë jashtë videos, i kum pas dhe me thonë plot kësi edhe kum ble plot apet energy drinka, kështu që për energji tash kena me pas non stop. Kështu që na tash t'ja nismi me bon sa ma shumë, shqipe, pare edhe të mundomi këtë farë letra toilete me bon sa ma shumë. Po gropojna, ha, një antik tjetër, që tu, na u mush inventori, ku sa thell kena shku. Ja bojna qështu. Kur e kena lujt, shqipe, demo, një na kon deri te arkivoli edhe pastaj u ka hek. E tash kur peshe dy qysh, më du të me shko me bledha si drita, se s'kam. Për mi vendos, shqipe, këtu se ka njëherë nuk po shihet, e me to ma mirë mujna me punu. Edhe 40 sekonda vjen ky. E posta një dinamit. Oh, sa fort, o bro, du të me ble alo dhe dinamita, shqipe. Me dinamita i në to e po se sa thell po mujna me hop gropën, a din? Marrë me që si plot. Këta coinsat ku pi merë kom, shqipe, po mu shtohen atje lartë. Unë e ku menu se këta janë kështu si lloj antike që mujna mi shit. O, tu ardhaj! Jo ma bit krejt në me që është edhe ai këtu që vjen. Mirë që po bën zilja ka njëherë, shqipe, se. Ha. Mirë që po bën, shqipe, ka njëherë zilja e pe din që vjen ai, u ta ha, ta pi këto. Ah, okej, mos ko marru naj sen ju. Kom dëgju diçka, po thot. Hec mërë se s'ke dëgju kur gjon. Sa mi jep? Ha, 96, okej. Atër, shqipe, na, këtë letrën du të me lexu tash. Shkojna, shqipe, na tash të blejna e ta blejna këtë lopatën tjetër. Jo, ose jo lopatën, por qëton për energji, okej? Oh, sa e shtrajt, vesh pak që këtë blej një herë qëtu diçka. Kjo vetëm pak, vetëm pak, kjo është lule për me më dhonë respekt, po ta blej qëton 40. Oh, ma shpejt, ma shpejt. Ma shpejt, ku me vendos më këto? Karrikan? Ku me vendos më? A, më xuni. A, më xuni. A, jo, s'po të bojnë ka sen. O, bro. Ku me vendos karrikën, s'jam të kuptu. Nuk po vendoset, o bro. A, që? Okej, vetëm pak që qëtu po mu i ke me vendos. Vetëm pak. Amo po du mër vlla. Ish me alon pak si qështu. Kuku. Place. Okej. E tash kanë me pas ma shumë respekt ata për mund, dhe me thonë. Kanë me mi dhonë se në tjera. Oh, lunch break, lunch break i tash bëhet. Tash, shqipe, kene me pas se qa ko me bo. Është lunch breaki. Edhe ta lexojna letrën. Apet një incident misterios ka ndodhur. This time with the guard who ran sports and basketball. No sign of him. The last security footage shows he didn't hold the door for Dorothy and the cleaner, if you run into her, suggest you not a smile. Aha, dhe me thonë erën tjetë, edhe një sen tjetër po s'ka ndodhur, shqipe. Se, një person, një rojtar që merret me sport, nuk është po dhaj mo, po thot. Okej, është zhduk prej këtij venit. Hey, you. Ti jap me shqipe që ti kësi. Ky na e parë. 100 euro. 10 kësi po na jep 10 euro. Është pak që kjo që ka pas këtu. Po këtu shqipe po du të me pas pare, o bro, kësi pare tjera. It always leads north. Që kjo be. Ta blejna që ton. Oh, kompasi. Që mërë kompas? Ah, kompasin do kut hi me grup, kutin të poshtë me qitë grupën e kompasin atë regën ka dalja se më do kut shqipe nuk mujna me dit kështu. Okej. A që tu që tha aj është marrë me sport shqipe, me basketball, ape manin men. E që tu brenda pas ka diçka të bëj me qatë personin. Që shkrepzën? Po s'kaloni shkrepz, po s'më pe marrë. Okej, dhe me thonë, duna edhe një qelës me gjithë për me hop që derën, a? Okej, a muj me lujt një loj me kësi, pare. Okej, dhe me thonë, duna me gjithë qikën. Ka shkaj mërë në mes. Jo, oh my God, qëto në mes. Ah! Oh my God. Ma mirë, ja, po bro, këti kësi sen edhe mje pare. Një mi kësi mi gjithë. I blejta edhe do. Asi energy drink ka e kësi. Ok, ta shqipe pianist me na punës apet kësi herë shqipe kena me shku shumë të poshtë. Kena ble edhe dinamit. E tash kena me shku të poshtë. Ok, po presmi. O të blej kësi. Ah, blejta drita, ok, blejta edhe drita shqipe sa harrova mju thonë. Hajde mbyll ma edhe mu derën ma shpejt, hajde. A bën me ditë kush të mbyll mër dyert? Ha, që erdh. Hajde pe presmi. Hajde, hajde, se son kërkush e të mbyllë derën edhe hec. Ah, më jep letra toileti. Sa po më jep? 6, okej. Mas 30 sekonda du me të po. Ah, okej, tash më apet me dal jashtë. Qa me marrë me shqipe s'po di be bro. Ah, ta marrë me shqipe qontën se po du me mëzon ma shumë sene, okej. U pas ka dhe energji brenda. Tash mos po ma jep edhe një qont tjetër. U, okej, 190, pja marrë me edhe qëton shqipe. Se qonë tonë shumë me mirë. Se s'po kam qef shqipe poshtë e nalt me shku. Po du edhe këto me litar për me shku. Ah, qëton po du. Me litar me mujt me shku ma shpejt lart. A muj edhe një mja marrë? Po, ajde qëto, bema, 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 më shpejt se erë. O, erdhaj! Erdhë, po! Ah! Okej, fix. Dhe me thonë shqipe kena marrë qontën që na nxen 20 kësi. Edhe, mirë është, tash na mujna me bo punë të madhe shqipe. Kena këtu kësi për dritë. Ta marrëmi këto, edhe tash na vendosmi një dritë që aty. Edhe, vetëm pak, që ku e kena dritën. Ja fusmi me kësi far dinamita. Ja marrëmi e këtu. Vesh të marrëmi plot shqipe kësi sene. Që ashtu. Ja fusmi ka pak me kësi. Okej. Nuk e di sa kena me shku të posh, mirë po më thot shqipe loja. Me shkue 10 metër të poshtë. Okej, po shkojna, oh, low energy, mujna me pi. Oh, qëfar u nons. Skull ring. Okej, skull ring kena marrë. Që to senat e tjera tash. Ti marrë mi ketë. Krejt senat, krejt, krejt, krejt. Inventory full, a? Okej. Qes mi ketë që tu. Kena me mu shqipe këtë senën full. Ta shën një herë, që ashtu pas ka diçka. Kena me mush full tavolinën, okej? Që kur të vjen naj, kur të thot apo do letra toileti, kur ta sheh shqipe letrat e toiletit, ka me po dhe ka me thonë ku, 200 letra duhet me t'i dhonë. E po, duhet. Duhet me mlo ma shumë. Besoj që mas 10 metër shqipe ndoshta do jetë fund, po më nej dalja. O, to, o, jam a bit krejt, o bro, kaj comment. Bro, pasha zotin po arroj krejt, o vlo. Krejt po arroj që vjen naj tash, vish ku po bën zilja, bro. Okej. S'kom marru në sen ju. Tashe sa po kushtajnë? 130, okej.